Ambasadori i Shqipërisë në Rom, Neritan Ceka, është përfshirë në një skandal korruptiv, duke blerë votat e emigrantëve shqiptar. Gazeta italiane La Stampa shkruan se ambasadori shqiptar i ka premtuar kryetarit të bashkisë në ishullin Ischia, zotit Gjozi Ferrandino, votat të emigrantëve shqiptar në Itali për llogaritë të tij. Gjithçka është zhbuluar pas disa përgjimeve të cilat nisin qysh nga marsi i vitit të kaluar kur dy persona, Francesco Simeone e Nicola Verri, i pari i përgjegjës për marrëdhëniet e jashtme të CPL-s, një kooperativ shërbimesh, dhe i dyti menaxher komercial në Lazio, Campania dhe Sardenj, të cilët diskutojnë si të financojnë shoqata dhe fondacione të lidhura me politikën. Kryetari i komunës i arrestuar Gjozi Ferrandino në zgjedhjet e fundit për Parlamentin Evropian kishte 82.301 vota, e për të siguruar një vend ndihmon nga Francesco Simeone. Nga përgjime del se Simeone kishte miqësi me ambasadorin shqiptar në Rom, zotin Neritan Ceka, dhe se kishin rënë dakord për të bler vota për kryetarin Gjozi Ferrandino, i cili po tentonte të zgjidhej për në Parlamentin Evropian. Nga përgjimet është zbuluar se Simeone telefonon kryetarin e komunës Ferrandino dhe i tregon atij se ai është duke folur vetëm për shqiptarët me nënshtetësi italiane që votojnë për zgjedhjet europiane. Më 14 shkurt në bazë të hetimeve dhe përgjimeve, Simeone organizoi një drekë në restorantin Grazia dell'Adda në Rom për të folur për investimet në Shqipëri. Sipas gazetës italiane, gjatë këtij takimi telefonon kryetari i bashkisë Ferrandino dhe i tregon atij se është me Cekën, me të cilin po flet pikërisht vetëm për shqiptarët me nënshtetësi italiane që votojnë për zgjedhjet europiane.